Ibn Kaim el-Gjauzije. Kopshti i të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve. Kapitulli 10. Thelbi i ashkut, cilësitë e tij dhe çfarë është thënë për të. Të gjithë mjekët e kanë përshkruar ashkun si sëmundje vezveselie e ngjashme me depresionin, të cilën njeriu ia shkakton vetes duke e përqendruar mendimin e tij në ndjerjen e kënaqësisë nga disa pamje apo cilësi. Shkaku psikologjik i kësaj sëmundje është mendimi aktiv dhe e kënaqësia, ndërsa shkaku fizik është pushtimi i trurit nga avulli i ndotur i spermës mbledhur. Prandaj kjo sëmundje zëmës shumë të beqarët, ndërsa shtimi i marrëdhënieve seksuale e zhduk shpejt këtë sëmundje. Një filozof ka thënë: ashku është dëshirë që lindë në zemër, lëviz dhe rritet. Më pas kjo dëshirë kultivohet dhe asaj i bashkohet diçka nga këmgullja. Sa më shumë që ashku shtohet, aq më shumë i forcohet njeriu pasioni, dëshira dhe këmgullja për të kërkuar, derisa ai bie në gjendjen e vazhdueshme të ankthit dhe shqetësimit. Në këtë gjendje gjaku i ashkut ndizet, duke u bërë gjak i zi. Njeriu tek i cili mbizotron gjaku i zi, i shprishet mendimi. Me shprishjen e mendimit, ai humbet edhe arsyen, duke shpresuar gjëra që nuk ekzistojnë dhe duke uruar gjëra që nuk plotësohen, derisa të kalojë në çmendurinë plot. Në këtë gjendje, mund të ndodhë që ashiku të vras veten ose të vdes nga dëshpërimi ose të vdes nga gëzimi kur shikon të dashurën e vet. Gjithashtu mund të ndodhë që të marrë frymë thellë e kështu t'i mbytet shpirti, duke qëndruar në këtë gjendje me orë dhe njerëzit ta kujtojnë të vdekur e ta varosin gjallë. Mund të ndodhë edhe e kundërta, pra që ashiku të nxjerr frymën thellë dhe ashtu të mbytet e të vdes, sepse shpirti i mbytet në gjakun e zemrës. Kur ashikut i përmendet njeriu që ai dëshuron, të të shohësh se ati i ikën gjaku dhe i ndryshon ngjyra e fytyrës. Platoni ka thënë: ashku është lëvizje e shpirtit bosh. Aristoteli ka thënë: ashku është verbëri e shqisave për të perceptuar të metat e njeriut që dashuron. Diçka të ngjashme me këtë ka thënë edhe Xheriri: nuk shikoj të metat tek ajo që dua, as krejtësisht e as pjesërisht, nëse jam i kënaqur. Syri i kënaqur është i dobët para çdo të mete, ndërsa syri i natosur i nxjerr të këqijat. Aristoteli ka thënë gjithashtu se ashku është ignorancë që gjen vend në zemrën bosh, e cila nuk merret as me tregti e as me ndonjë zanat. Ndërsa të tjerë kanë thënë se ashku është zgjedhje e keqe që gjen vend në një zemër boshe. Kajs ibn Mulawawi ka thënë: dashuria për të më erdhi para se të njohë dashurinë. Gjeti një zemër bosh dhe e mbizotroi. Dikush ka thënë: nuk kam parë të vërtetë që t'i ngjaj më shumë të pavërtetës se sa ashku, dhe nuk kam parë të kotë t'i ngjaj më shumë të vërtetës se sa ashku. Shakaja e ti është seriozitet dhe serioziteti i ti është shaka. Fillimi i ti është lojë, kurse fundi i ti është lëndim. Gjahidi ka thënë: ashku është emërtim për dashurinë e tepruar, siç është shpërdorimi emërtim për bujarinë e tepruar, apo kopratësia emërtim për kursimin e tepruar. Prandaj çdo ashk quhet dashuri dhe jo çdo dashuri quhet ashk. Dashuria është kategori, një lloj i së cilës është ashku. A nuk e sheh se çdo dashuri është pasion, por jo çdo pasion është dashuri? Një grup tjetër ka thënë: ashku është pasion i çmendur, për ulje dhe anim nga i dashuri. Njëherë Mamuni pyeti Jahja ibn Ekthemin se ç'është ashku, dhe ai u përgjigj: ashku është mendime fluturuese me të cilët zemra e njeriu merr zjarr. Aty ndërhyri Thumama ibn Eshresi dhe tha:
heshtorje ja. Ti duhet përgjigjesh vetëm për çështjet e divorcit dhe të haxhiut, muhrim që ngjuan kaproj, ndërsa këto janë çështjet tona. Atëre mamuni tha, pa në thuaj ti o thumama. Thumama tha, ashku është shok i lezetshëm, i butë e i afërt. A i është zotria i një sundimi të këndshëm, të mistershëm e të vazhdueshëm, që u kontrollon trupat dhe shpirtrat, zemrat dhe ndjenjat, mendjet dhe mendimet. Ati i janë dhënë frenat e bindjes dhe fuqitë e veprimit tyre. Hyrja e ti është e padukshme për sytë, dhe zemrat nuk mund të perceptojnë rrugën e ti. Mamuni i tha, të lumë, thë mama, dhe urdhëroi t'i jepeshin 1000 dinar floriri. Dikush i tha me gjnun Lejlas, pasi këti të fundit, ja kishte marë mëndjen ashku. Përgjigju këti vargu. Dëshuria është vetë se shkëndije ndezur nga sytë e mahas me shikimin e saj. Me gjnuni, ju përgjigj aty për aty. Prushi dëshuris fshijet, dhe në zemër veprimi i ti është si veprimi i dorës që ndez zjarë. Esmaiu ka thënë, njëherë pyeta një beduin për ashkun dhe ai më tha, për Allah, ashku është shumë i lartë që të shihet. Ai nuk shihet nga sytë e njerëzve dhe qëndron krahëror, ashtu si qëndron prushin në ngurë. Po u ndez, merr flak, e po u la, fshihet. Dikush ka thënë se ashku është një lloj çmendurie, duke sjellë si argument vargun e kajsit. Ata më thanë, u çmende pas asaj që dashuron, e unë u thash, ashku është më i madh se çmenduria. Ashku asnjëherë nuk vjen në vete nga afshi i tij, ndërsa i çmenduri ka dhe çaste thjellësie. Një tjetër ka thënë, nëse thelbet e shpirtrave përzihen me njëri tjetrin për shkak të ngjashmërisë që kanë, në këtë mes shkëlqen një dritë vezulluese, e cila ndryçon shpirtrat në njohjen e bukurive që ka njeriu që dashurojnë, dhe kështu ata i gjejnë lehtësisht rrugën drejt njëri tjetrit. Një beduin ka thënë, ashku hyn më lehtë në zemër se ç'hyn trupi në shpirt, dhe e zotron shpirtin më mirë se sa ky zotron vetveten. Ashku fshihet dhe shfaqet, prandaj është e pamundur që cilësitë e tij të përshkruhen me fjalë. Ai është diçka mes magjisë dhe çmendurisë. Është thënë se ashku është mbret tiran, sundues despotik, të cilit i binden zemrat, i nënshtrohen mendjet dhe i përulen shpirtrat. Mendja është robi i tij. Syri është i dërguari i tij dhe shikimi është fjala e tij. Hyn lehtësisht, por dalja e tij është e vështirë. Dikush është pyetur për dashurinë dhe ka thënë se ajo është ose një lloj çmendurie ose një lloj magjie. Lidhur me këtë çështje, filozofët shëtitës kanë thënë: ashku është përputhje e natyrave njerëzore, është ngjashmëri dhe harmonimi midis dashurive dhe dëshire çdo shpirti për të ngjashmin e tij që ka patur që në krijimin e hershëm para se të binin nëpër trupa. Ky mendim bazohet në idenë e tyre të mbrapsht se shpirtrat janë krijuar para trupave. Mbi këtë ide ka thurur Ibn Sina, poemën e tij të njohur, zbriti të këty nga vendi më i lartë. Kam zgjuar shehun ton të tregoj për një nga dietarët e ndershëm të Magribit. Gjemaludin Ibn Sherishi, komentuesin e Mekamave, se e mohonte që këto vargje të ishin të Ibn Sinës, sepse binin kundërshtim me çfarë Ibn Sina kishte theksuar në librin e tij, se shpirti krijohet bashkë me trupin. Disa të tjere kanë përshkruar ashkun si diçka tepër të hollë për të kuptuar, mënyra se si zhbiron të njeriu dhe tepër misterioze për mendjet
përgjetur arsyet e mbizotrimit të ti. Me gjithse filimi i lëvizjes ti dhe fuqia e pushtetit të ti vinë nga zemra. Më pas, ashku pushton gjitha organet, duke i bërë gjymtyrët të dridhen, fytyrën të zbehet, logjikën të dobësohet, fjalët të ngatrohen dhe të shfaqen sjelljet gabuara dhe të pakuptimta, aqsa ashiku të akuzohet se është çmendur. Është pyetur Ebu Zuhejr el-Medini se ç'është dashuria dhe është përgjigjur. Është çmenduri dhe poshtrim, është smundje njerëzve jo serioz e hokatar. Kur një ashik pa të dashurën e vet, ju drodhën këmbët dhe i ratë fikët. Pyetur një filozof që ishte aty pranë, çpati ky? A ju përgjigj, pa të dashurën e vet dhe ju lëshua zemra, gjë që bërit i dridhej trupi. Atëherë e pyet sërish filozofin, po edhe ne i duam fëmijë dhe gratë tona, por nuk na gjen gjë. Filozofi tha, ajo që keni ju është dashuri e mendjes, kurse ajo e ashikut është dashuri e shpirtit, dhe recitoi këto vargje. Sa herë që ai e sheh atë pa pritmës, i dridhen këmbët dhe bie përmbys. Pastaj tha, ashku është mbret despot që nënshtron shpirtrat dhe robron zemrat, dhe recitoi vargjet e një poeti. Ashku i zotroi zemrat, të cilat ranë në nërobrinë e tij dhe dëshiruan që të mos i heqin më këto vargonjë. Një beduin e ka përshkruar kështu ashkun. A i hidhet në zemër dhe loçkën e saj i turbulon, mishrat i përvëllon dhe gjithë organet në nënshërbimin e veti vë. Kështu, zemre e ashikut shushatet, lotët e ti në vazhdimësi rjedhin dhe trupi i ti dopsohet. Kalimi i nedve jashton ashkun, ndërsa keq trajtimi që pson nga e dashura, nuk ja prish dashurinë. Është thënë se ashku nuk varet nga bukuria, por nga gjashmëria e shpirtrave dhe përputhja e natyrave që në krijim, si që ka thënë një poet. Dashuria zvjen nga bukuria dhe as nga hieshia, por është diçka me të cilën merret shpirti. Është thënë gjithashtu se fillimi i ashkut është vuajtje, mesi i tij është sëmundje, ndërsa fundi i tij është vrasje. Si që ka thënë Ibn Faridi, Allahu e mëshiroft. Kjo është dashuria, ndaj shpëto, sepse për brënda ajo së është e lehtë. Atës mund të zgjedhë në një smur për i saj që ka logjikë. Jeto pa të, sepse dashuria fillimin e ka vuajtje, mesin e ka sëmundje dhe fundin e ka vrasje.